Kryeministri i Kosovës Hashim Thaci në mbledhjen e sotme të kabinetit qeveritar kërkoi që sa më shpejt të zgjidhet situata e krijuar me Maqedoninë. Thaci kërkoi nga zëvendës kryeministri Aredin Kuçi dhe ministre e tregtisë Mimoza Kusari Lila të punojnë për zgjidhjen e këtij problemi më së largu sot ose nesër. Kryeministri i Kosovës tha se gjendja e këtij e krijuar në kalimet kufitare dëmton imazhin e Kosovës dhe Maqedonisë. A i tha se është dëgjuar edhe me kryeministrin e Maqedonisë Nikola Grevski dhe është shprehur shqetësimi për situatën e krijuar. Jemi dakorduar që kjo çështje të përmbyllet sa më shpejt që është e mundur, të kthehet në gjendjen që ka qenë, kështu që ju ftoj që të përmbyllet sa më shpejt që është e mundur, natyrisht duke respektuar gjithmonë interesat e qytetarëve dhe shtetit të Kosovës, por duke respektuar edhe standardet evropiane. Duke komentuar zhvillimet e fundit mes Maqedonisë dhe Kosovës, zëvendës kryeministri i Kosovës Aredin Kuçi akuzoi kryeministrin e Maqedonisë Nikola Grevski si strehën e fundit të nacionalistëve që kanë mbetur në rajon. Kuçi tha se qeveria e Maqedonisë jeton mbi bazën e ideve nacionaliste dhe se me vendimet e tyre ata më së shumti dëmtojnë veten. Ne jetojmë në një ambient kur shkendia e nacionalizmit vlizën vet. Në këtë rast, mbi Maqedoninë duhet ta pranojmë faktin në ordin qeveri që jeton mbi bazën e ideve nacionaliste. Më thënë, nuk është një qeveri cila jeton mbi bazën e një fleksibiliteti e integrimeve evropiane, atëherë të e dëmtu mësë shumë të vetën. Grevski është streha e fundit e nacionalistëve që kanë mbetur në rajon. Edhe ata në Beograd kanë ndryshu. Ai ka fitu që tri herë zgjedhet me letra nacionaliste. Nga pak i kanë kontribut dhe tjerët me qenë nacionalistë. Numri 2 i qeverisë së Kosovës Kuçi kritikoi ashpër edhe logjikën e blokadave, duke fajsuar këtu edhe ministren e tregtisë së Kosovës Mimoza Kusari Lila se ajo i është bashkangjitur lojës së Gruevskit. Shkupi ka veprimin e parë, veprimin e gabueshëm. Ne kemi bërë veprim, e kemi nda pak marrën me ata në këtë rast. Absolutisht, unë e them këtë shumë publikisht, edhe me shumë guxim. Kuçi madje nuk la pa kritikuar edhe partnerin shqiptar në qeverinë e Maqedonisë, duke i cilësuar ata si shumë pasiv në këtë situatë. Kuçi këto komente i bëri gjatë një interviste për Klan Kosovën.